Një person është gjetur i pajetë në ujrat e lumit dëri në qytetin e Shkodrës. Kanë qenë kalimtarët e rastit që kanë parë në brigjet e lumit trupin e pajetë vetëm pak metra largurës së bashkëllëkut dhe menjëherë kanë njoftuar shërbimet policore. Forcat e rendit së bashku me grupin e ekspertizës mbritën në vend ngjarjen dhe me ndihmën e polumbarëve bënë të mundur nxjerrjen e trupit të pajetë nga këto ujra. Viktima që u identifikua si 71 vjeçari me iniciale SH, banuesin e lagjën Daniel Matlia, u dërgua në morgun e spitalit rajonal të Shkodrës, ku mjekët bëjnë me dije se nuk janë konstatuar shenja dhune. Ekspertiza nisi hetime duke kryer matjet në teren, pasi trupi pajetë ndodhe gjysma në breg dhe pjesa e kokës e zhytur në ujë, që sipas ndërtimit të skemës, i moshuari rezulton të ketë humbur kontrollin e përpasoj nuk arritur të ngrihet duke gjetur vdekje në vend. Pak metra më largu gjetet edhe bicikleta me të cilën ai udhëtonte, e ku sipas dëshmitarëve në vendngjarje, prej disa ditësh ai lëviste në këtë zonë mëngjeseve duke peshkuar. Ata i thanë policisë se i moshuari dyshohet të ketë mbritur orët e para të mëngjesit në këtë zonë dhe mund të ketë qenë duke kërkuar vendin e përshtatshëm për peshkim, por nga pakujdesia ka humbur kontrollin duke përfunduar në ujë.